Me pas mundësi i marrë. Nona jam i ka rritën 12 jetima. 6 javë që e ka pas dajnë e burrit, 5 javë djalin e parë. 5 javë. E i ka rrit shumë, dikun 12 fëmijë i ka rrit. Gjo më të një nuse të sëdit si ta rrit një fëmijë të hujnë. Një dajt burrit. S'ta rrit, ti për shembull amën me rrit dajnë e burrit. Me rrit? E, 6 javë me mojt, mi dek nona. Doj stan mi dek nona. E me morë burrit, me rrit, a e mund me rriti? Jo, e pse nona e me rriti? Se nona e mi rriti katër fëmijë, e një fëmijë tjetër, e anej pesë, anej katër, dikun 15 fëmijë ka rrit nona jam. S'ka më nuse të sotit, i vetë edhe i do këtë të lësëm. Nona jam ka rritë në fëmijë të huj, po ku a de, ku po masaj me një dërë, me një shuplak e ke qu. Trive të sotit, du të mi thonë, dine pak, shkoni për Allahin ose për të lëmin zëta, punoni pak, dujet tonin, respektujet tonin, falenderoj që tyne se një babë si të ka falë, si të ka rrit, edhe një nanë si të ka rrit, me se gjuj nanën e babën për grue, ose për nëndë grues. Se grue gjonë ashta, e nanë e babë së në gjonë. Unë i tham djallit tem, që i ka 17 vjetë, djalli jam që këj kim dhejt, pa më rej ferën, pa më këto, thet baba kiti pore, vëllai be birën i kam 150 euro ose 200 euro. Jo babën du me bo diçka, me 200 euro shka me bo. Edhe du me shku. Kur si ka 700 euro rrugë ose 800 euro, a i shkon? S'më i me thonë për gjë. Shkon me çu pare. Do të vi pru babës pare tani. Ai shkon për zër, nuk shkon për qef. Për qef nuk shkon. Veç për një zër. E dëshira me kon shteti stabil, me punu stabil, me shti të rritë në punë, me s'mi cu në mërgat, që kjo, i lutëm qeverisë, E kanë më të respektueshëm. Po mi thonë qeverisë, po në cëni e me si lenin mërgat, edhe duje një një tjetër, jo vetë vetën, si ku qeverit e hershme, si kanë hëngra, për që e thojnë, më së vetë për milionin e parë, po vetëm për dytin. Për Evropa që me në dhe pare, me miliona, na ndërtimtori ose Rami Sadiki ka bo 3, 4 vjetë, 5 vjetë e ka maru një objekt, këta për një vetë. Ka pa morën, shka pa bojnë. Unë për veti, që tash më ma foli banesë të re, nuk uzaj me jetu.